Shprehja ma shumë zhurmë ban një pemë që rëzohet, se sa një muri e aty në farnave që ban pemë rritën, vlen atëherë kur njëri shef vetëm keq, e kur na let vetëm të ke keqe, kur i beson vetëm asaj. Kena nevoj për me kenë persona ma të thallë, e me pa bukurin që lullëzon për çdo ditë dhe ashtë e madhe, ashtë e jashtëzakonshme. Kena nevoj pikrisht me mësu me patë bukurin. I krishteni nuk nalet kur të qeshja e të keqes edhe e eliminonat. I krishteni mundohet gjithmonë me kërku me e bom matë bukur e ma situatën. Nuk mund është me naj viktim me një gjajet e cila shpeshirë të brengos. Mundohu me nërtu ashtu se kurse duhet me mjallët miren. Bane ditën dë bukur, banja jetën dikuj të bukur, banja najen me diken banja të bukur, bane të bukur. Ashtë të mujtun me e bo të bukurin. Kjo se i beson krishtit, kjo se e don jetën, ke mundësi me e bo jetën tënde të bukur edhe një kryevepër ta moshmën këtë gjë.